Olsian Çela mirë tyrën e revi, ndërheqja e parë në prokurorinë e përgjithshme. Vetëm pak orë pas marrjes së detyrës së prokurorit të përgjithshëm Olsian Çela në prokurorinë e përgjithshme ka ardhur dorëheqja e parë. Alketa Zilfla, e emëruar shefi kabinetit të këtij institucioni nga Arta Marku, ka dhënë dorëheqjen. Lajmi është bërë me dije nga burimet e prokurorisë që kanë thënë se Zilfla paraqiti dorëheqjen më njëherë pasi Arta Marku u largua nga prokurori i ri i përgjithshëm dhe pasi Olsian Çela mori detyrën e re. Alketa Zilfla më herët ka punuar në prokurorinë e Tiranës pa pasur në një rol madhor, derisa Arta Marku mori detyrën në mënyrë të përkohshme. Pasi Marku e mori në prokurorinë e përgjithshme, Alketa Zilfla merre jo vetëm me çështjet administrative të institucionit, por kontrollonte edhe marrëdhënien me median dhe raporton dhe raportet e kryeprokurorit me të tretët jashtë institucionit.